Mirëmëngjes, mirë se erdhët në ABC-n e mëngjesit. Ja ku jemi takuar edhe sot në këtë mërkurë të datës 22 shtator 2021. Mirëmëngjes Bora. Mirëmëngjes Keli. Të kam përballë sot jo si Bora, po Bora. Po. Mirëmëngjes Romina. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Kemi bërë një mbledhje redaksie dhe ende nuk e dim si të justifikojmë në publik mungesën e Siborës. Atëherë Sibora po mungon që njerëzit ti marrin më shumë malli akoma për të. Jo. Këtë alternative dhe nga ora 7 pa çerek, po rad. Nuk është çështje e madhe. Duhet gjejmë një arsye të qendrueshme pse nuk është, sepse Sibora do thoshte shkruani në faqen e. Po, sepse thon, nuk është një variant është që është larguar nga puna dhe ka pranuar ofertën e Top Channel. Një. Po. Varianti i dytë është oferta e Top Channel dhe është pranuar nga Sibora. Tre, Sibora do japi motin te Top Channel. Është dhe katër, Sibora testiu 3 herë dhe ka shkuar të bëj testin. Okay. Ose thjesht e ka zënë gjumë. Jetojmë në një kohë. Nuk jetë dhe më e thjesht e kaq. Kjo nuk besohet. Okay. Që e ka zënë gjumi. Ka treguar që mund të vi shumë herët. Nëse, domethënë Sibo nuk do jetë sot, por me shpresë Zotit do jetë nesër, nëse e lën ata të Top Channel. Numrin e telefonit do ja bëjmë publik, Sibo, si të qojnë në SMS. Jo, e lëm, mos e bezdisim pra se do të jetë audicionet e para ndoshta. Po, audicionet e Top Channel-it bëhen në orën 7:20. A ka marrë ofertë? Po. Është ofertë, por që të filloj karrierën, do ta fillosh nga dera dhe përfundosh tek nesër. Tani ne jemi këtu, kemi gjëra për t'u treguar, apo jo, kemi borën tonë, e cila vazhdon të vuajë një pagjumësi të lehtë. Të lehtë, kuptove sot është më lehtë. Sa orë gjumë sot? Jo, mirë sot. Mirë. Sot s'ka fjetur në grim, se zakonisht e ke këtu. Bora mirëmëngjes. Në grim, a? Po, normal. Nuk flet pas emision, flet në grim, flet 20 minutë, që duke duke parë borën se sa aktive, sa e çplodhur është nga lindja, e kthyer në burim frymëzimi. Ashtu? Po, edhe Romina, domthonë do mundohet që dikur të ndjek edhe ty në këtë shembull apo jo. Mundohem që t'i jap më të mirat e kësaj lloj jete që kam filluar. Kur shikoj borën, mendoj që nënat janë vërtet heroina, që trish pa gjumë, vish bësh dhe punën, bash dhe bebin. Opse, babi që e mban tani nuk është edhe babi, edhe babi, edhe babi. Që ri pa gjumë, që bën dhe punët edhe kështu me radhë. Gjithsesi nëna ka peshën më të madhe. Po pse nuk vlerësohet asnjëherë babi në këtë? Jo, po jo, nuk është e vërtetë. Krameri kundër kramerit, ëh. Pse nuk vlerësohet? Kush tha? Ne aq më tepër që çdo mëngjes po e përmendim këtu Yuxhinin për gjithë kontributin që po jep në rritjen e fëmijës së tij. Normal, sepse ne e përmendim në mëngjes dhe është fëmia e tij, por kur është rasti i Borës, është fëmia e atyre. Ne e përmendim në mëngjes, por në darg mos haro që e përmend edhe Jonida Sheu. Ashtu. Për mirëritjen e lulit. Domethënë Yuxhini përgjigjet, apo jo? Mirë, kemi dhe Endri Xhafën pastaj akoma. Kemi dhe Endri Xhafën. Po, është harrova aty. Është dhe Endri i cili ka dhe manin ta mbaj sa më gjatë. Fëmijët e vet po i rriten. I ka kaluar fazën e. Nëse ne urojmë që Shqipëria të ecë mirë, apo jo? Dhe mbi të gjitha ne kemi shpresë që në suksesin dhe progresin e Shqipërisë kemi shpresë tek sistemi kapitalist. I cili ka një parim që është një parim i hekurt. Në qoftë se shkon merr borxh në bank, pra në formën e kredis 100.000 lek, ky është problemi jot. Por ama, në qoftë se ti e merr një kredi në bank 1 miliard lek, ky është problemi bankës. Ah, okay. Dhe ti mund të lesh i qetë. Në bazë të këtij parimi zhvillohet pikërisht. Kështu që për para po, për të lajmë. Morëm të vogla. Nga pak në gjithë, domethënë rrim pa gjumë, po erdhi kosti kredisë tjetri. Merr shumë dhe ke për të parë që do rri pa gjumë bankieri dhe janë në rregull. Nëse këtë parim kapitalist do ju atregojmë edhe në një formë tjetër, siç është kjo deklaratë e thukët. Zotria është personazh që e ndjekin njerëzit. Jo vetëm personazh, ai ka dalë vetë e ka thënë që jam mashtrues. Po ka qenë. Do janë të rrallë njerëzit që edhe bëjnë këtë lloj gjëje dhe thonë që jam mashtrues. Shumë krenar, jam i Zotit. Ka thënë vet. Po. Ka thënë vet. Janë të rrallë, po them. Duhet të ishte më shumë.
E, ka thënë televizorët, mrekulli, mrekulli. Nësë bëti ishte në burg, apo? Jo, në qeveri, thëmë. Po, pra, në një post. Në i burg është edhe atje, në i farë mënyre. Për gjithë, jeta nuk është vetëm politikë, nuk është vetëm ekonomi, nuk është vetëm kredi, nuk është vetëm mashtrim, dhe më thënë, jeta ka dhe gjëra tjera. Ka ndjenja. Në jetë ka ndjenja. Sot nuk kemi Sibo, në cila mund në ishtë shpjegoj së të rolimin e ndjenjave, por ka ndjenja, apo jo? Ka, pa tjetë, ku do shkojmë pa ndjenja? Ti ke ndjenja. Po. Po ndaj kujtë. Ndaj familjes, besoj, pora. Pa tjetë. Po, do më në, jo vetëm ndaj fëmijes, po më gjitha dhe ndaj bashorti. Pa tjetë. Ruan gardin tënë, apo jo, do më. Ti ke ndjenja? Jo, e ruajt. Rojtare dhe ti, rojtare dhe ti. Një pyetje kam unë. Tani, kuptohet që burrat jo gjithmonë duan të rathojnë. Gjithmonë duan që të rathojnë. Është gjithmonë aksesit. Ka raste ku trathia bëhet me qëllim që ti tregojmë gruas sa shumë e duan. Në tregoj një rast? Nuk mundem, por duke shkuar dhe duke bërë këtë trathi, ti ndjesh keq me vetën, dhe më ke një brerë ndërgjegje kajt madhe, sa pastaj këthejsh si pëllumbi shkruar, që kërkon të Skënderben, dhe këthejsh në shpi për të shprehur dashurinë gruas. Pra, trathia në këtë rast forcon lidhjen. Po varet që atë trathi është, pra, varet me kë. Ja, dikush do të që të trathoj gruan me Jennifer Lopez. Këte momentale ishte diska që edhe në qose do ndodhë e prapë dhe ta bëja prapë. Ama në këshu, nuk të lerohet. Kjo dojë trathje. Kjo dojë. Enrik, mirë mëgjesë. Në vëndëse, pa është trathje e rëndë. E rëndë. Kjo është e rëndë. Këtë dojë trathje vetëm Luli dhe doktori për ta kuptojnë. Pra ndaj e në aty ku janë. Po pra. Me gjithë edhe Juri Kim ka filluar ta kuptoj themja të që është. Por tani do flasim për udhëheqësin, i cili është çdo ditë më tepër kuptohet fat që ne jemi bashkohës të ti, do kemi çfarë t'i tregojmë fëmijëve për të, ose ai do ketë çfarë t'i tregojë fëmijëve për ne. Ka hyrë në librat e historisë? Ka hyrë. Edhe në revistat e modës. Po. Nuk është vetëm libret e historisë, është dhe në analet e historisë, ma dje ka një kërkes nga populli shqiptar që të futet edhe në shenjat e horoskopit. Do të jetë shenjë më vete. Si e parashikon e i të ardhme, nuk e parashikon njëri. Dhe, a i, her pas here, na kujton se qëfar kemi qënë për para se a i të vinte dhe qëfar u bëm tani që a i erdi. Para se i të vinte, ne kemi qënë Taliban. Tani që erdi, dukemi gjithë si francesë. Tani e bërë e sigur, duhet të themi që para i rëson, pas i rëson. Para i diton, pas i diton. Akademia e shkencave, me në krye Zotin Skënderi Gjinushit, duhet a shohë edhe këtë hipotetë. Pra ndaj, duhet kemi parasyshë që ne dikur ishim Taliban. Tani, Talibanët kanë kopjuar atë, ne kopjojmë Talibanët, sepse Talibanët kopjojnë atë nëjse, dhe më të mëndi. Që kam pa mi ekskluzive, se si pas kam pa. E nisi me një komerdarë dhe përfundoj në një makinë gjysë milion dolarë. Më dhe nështë është gogja, zhvillim, progresë, martë nga ditët e rilindasve njën nga një, dhe më t'i marri dhe t'jetoj sa malet, urojmë për këtë gjë. Ndërko që t'i e di që a i mban premtimet. Të gjitha i pëtë. Të gjitha, dhe tani jemi në fatin që do kemi dhe mandatin e tret, i cili do plëcoj premtim pas premtimit, dhe për shumë premtoj që do t'a modernizoj opozitën, po e modernizon, dhe më thënë. E di që ka premtuar tjetër? Shko në për vënde, në për botë, këshu dhe premton pushime për të tjeret? Po pra, po pra. Antarë dhe qeverisë i tha pushime do t'i bëni gjithë në golem. Në dhe në të mali robit maksimumi. Dhe sikën njeri, ka thënë, me gruan, për të ngrën drek, pa më thënë mua. Pa. Ato ju përgjigjen, ne jemi gratë gjitha, sepse qeveri, kuptonave, ja. Atere tha, nuk ikni do të me shoqja shoqen për dhe thuet që për 8 mars do jetë një fest e madhe në qeveri, ku do festojnë gratë edhe i vetëmi burë do jetë Hasoni.
Është traditë kjo. Është traditë, është traditë, do kërcej Asani metodën më nëse. Dhe me këtë rast ai ka shkuar në Shtetet Bashkuara të Amerikës, u ka folur kadetëve. Po. Ka pasur raste histerizmash, ke parasysh, është fut ambulanca. Pse? Sepse dy janë rastet kur bota çmendej mbas yjeve. Rasti I parë kur jepin koncert Beatles, rasti I dytë kur bënte duo Yuri Kim dhe Eddie Rama. Dhe kadetët amerikan këtë e patën në West Point, e patën mundësi ta shihnin nga afër. Nga afër. Aty u çmendën, shkulën flokët. Po, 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 po. Flokët, karriget, sipër, po, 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 po. Duke si pasojë e post-Covidi. Po, po, u bë pastaj. Çfarë premtoi një gjë kaq të madhe? Nuk e di çka u premtuar, por një grup I madh kadetësh, jo shumë I madh, 1221 vet, kanë kërkuar strehim politik në ambasadën amerikane, fal shqiptare në Amerikë. Domthonë duan të vinë të jetojnë përgjithmonë këtu, domthonë. Dhe kemi ndërmend t'i vëmë afër me talebanët, me ata kinastët, gazetarët e tjerë të tjerë që kanë ardhur nga Afganistan. Le të shohim se çfarë u ka thënë në të vërtetë Eddie Rama kadetëve amerikan, të cilët arritën në atë eksitim gati gati nuk po e komentoj më te. Në shikon që bëtë, vlerëson bota. Pra ndaj ka shkuar e jetë. Jemi dhe me fatë, do të apranojme, mi shumë fatë. Do rritet numri, jas dilë kërkuesve në Shqipëri. E kupton, besoj, do me thënë. Në që kemi një fatë kaq të madhë, edhe Sibora e ka kuptuar, pra ndaj e ka mbathur. Është fatë I madhë. Po ne të shbëjmë këtu. Ne do vazhdojmë. Do vazhdojmë. Sepse, pas pak do kemi titujt kryesor të gazetave, Po lajmet kush do na japi sot? Romina. Romina. Do përpiqja. Prandaj e veshur me fustan, ngjyrën nuk e kuptoj. Gurkali. Gurkali, gurkali. Okej. Pastaj do të kemi në një lidhje nga Venecia, po. Një njeri shumë të njohur me një pasiçer, Selam Alaraj, është një djalë I cili pas një historie shumë të trisht në qytetin e lindjes në Kupës. Ai shkon dhe përbahet me një jetesë totalisht ndryshe në Venecia. Pas shumë sakrificash dhe duke mbartur edhe historinë me vete se çfarë I kishte ndodhur në Kukës me familjen e tij, që do t'na tregojë ditën e sotme, Selami bëhet pasiçeri më I mirë në kuzhinën gurme në Venecia, në një ndër restorantet më të mira atje. Sot do t'na tregojë rreth historisë së jetës së tij dhe rreth suksesit që ai ka ditën e sotme. Sa keqë do e kemi në studio, por në Skype. Jo, shumë mirë, është të ndim të... Më mirë, se po e patë në studio, a ishë më tepër. Me jetë do të amësojmë se ku është në Venecia dhe ku I djetë. Po, kur në bje rruga. Nuk në bje, po gjithë se si. Kemi folë gjatë gjithë tyre ditve për këtë valë të retë COVID-19, kemi folë me shkenstar, me mjekë mirë njërë, këshu me ratë. Do të flasim sot me një mjeke gëgjat dashur dhe të njohur, por që është që punon në teren. Duam të kuptojmë se që ndodhë në teren, apo jo? Po, doktoresh Bruna Shiroka është drejtore qëndrës shëndetësore nëmër 3 dhe do të në flasë pak se si parashitet situata në përqendra, si po jetë në procesi vaksinimit, mesajji që ka jo, ndoshta, sepse mjekët kanë filluar që ditë e fundit bëjnë shumë thirje për vaksinim, duke qënë se ka pasur dhe rritje të rasteve me COVID në total, them. Që që gjithë situatën... Gjithashtu të kemi dhe doktoresha Ora Meta Dollenberg, të cilën e kemi parë të kemi lidhje direkte me Skype vetëm nga Gjermania, por sot të kemi në studio të pranishme. A, ka ardhur doktoresha, e po mirë, e po mirë. Dhe do të vazhdojmë të flasim sërish për temën e COVID-it, mutacionet, variantet e reja dhe vaksinimi, pa tjetër një qështje që vlon nga diskutimin të fundit. Më tej pastaj nga Anglia do jetë një tjetër histori suksesi, apo jo? Po, do të kemi Jolin Muçin, është kërcimtar, nuk I pëlqen që ta quajmë vetëm balerin, sepse ka shumë zhanre kërcimi që ai di të kërcej. Është një rinë nga Tirana që ka arritur majat në për salat e kërcimit në Londër. Ka gati dy kontrata me dy sala shumë të rëndësishme kërcimi londineze, super sukses. Në bëjnë gjithmonë krenarë. Po, gjëllinë dhe da kemi pas pak. Pas taj, do t'i rikë themi, ja, sot mungon Sibo. Kuptona për jo? Mungon.
Për të na shpjeguar Sibo tani tortën e Lord Byronit. Si mund të jetë? Megjithatë Sibo me siguri sot mungon edhe sepse mbas provimit që do japi në Top Channel, është orë mos futet gjë në Big Brother VIP Sibo. Ndoshta. Nuk po e zbulon. Nuk po e zbulon. Jo. Megjithatë ka filluar sot kemi tortën e Lord Byronit, edhe ajo prandaj po lexojmë për ishte Child Haroldin. Po, pra po. Dhe do të kemi dhe sup. Sup krem me brokoli. Kjo duket shumë e shijshme. E shijshme është për ne. Po, për ne të tre. Për Sibon, jo. Jo. Dhe pastaj Albani ka të ftuar mentor Azirin, i cili është këngëtar dhe do ekskluzivisht për Albanin. Vetë ekskluzivisht. Mentori vjen vetëm për Albanin. Me këngën Sonte. Promovon këngën e re, po. Dhe është në dilemë të marr pjesë në festivalin e Radio Televizion Shtetëror apo mos marr pjesë. Dhe ne do ja mbushim mendjen që të marr pjesë. Ka bërë ai pyetje në profilin e tij nëpër rrjetet sociale se çfarë mendojnë, çfarë duan dhe fansat e tij. Po përgjigjen do e marrim sot. Gjithsesi do sjellim edhe një kolazh të mentor Azirit në ndër vite. Po. Për të njohur edhe një herë të ardhmen në mendjen e publikut. Ne jemi pro që ai të marrë pjesë apo. Po, pra mirë, në rregull. Megjithatë, po bëjmë lobim, domethënë që ai të marrë pjesë. Dhe pastaj do merrem me kafshët shtëpiake, do flasim. Rubrikën që ka Albani që ka ndërtuar një tjetër rubrikë si është ndërtuar në këtë sezon, është rubrika e veterinarit. Po. Mëngjesi, dukem që jam po gjum, pra tani do shfaq. Mirë. Do flasim për kafshët atë. Do flasim për kafshët dhe veterinarë. Veterinarë. Por për parazitët e kafshëve. Po, për parazitët. Si ti zhdukem, kur dalin, kur do t'i çojmë tek veterinerët, për gjithë ata që kanë mace qenë në shtëpi, të interesuar, unë nuk kam asnjë nga këto, edhe pse do doja që të kisha. Dikur nëna tona ishin të shqetësuar për parazitët që i merrnim në shkollë ne. Oh, ne. Mos na e kujto. Tani shqetësohemi për parazitët që marrin kafshët, domethënë. S'kam dëgjuar se të ketë njerëz akoma që mund të kenë. Ja, dhe një premtim i mbajtur në mandatin e tretë të qeverisë. Dhe gjithë do kemë parazitë. Morrat nga njerëzit i kaluam te kafshët. Kjo ka shumë rëndësi. Mirë, le të fillojmë me titujt kryesor të gazetave.